Në të vërtet, Kosova Kokdhima nuk përfaqëson asnjë qytetar dhe asnjë socialist të ndershëm të jugut dhe të gjithë Shqipërisë. Ai është përfaqësues i oligarkisë që ka kapur pushtetin dhe e ushtron atë çdo ditë e çdo orë për interesat e veta financiare. Modeli i Ramës për jugun është modeli ideatorit të legalizimit drogës dhe rëmbimit çdo prone. Janë me dhjetra ankesat e denoncimet e përditshme qytetarve për Kosova Kokdhimën. Janë me mira ankesat e denoncimet të vetë socialistëve të tradhtuar nga deputetit tyre dhe nga mënyra se si ai e ushtron pushtetin e tij prej deputeti. E megjithatë, Edi Rama e shpalli me ceremoni dhe e kurorzoi Kocën si beun e jugut duke e legjitimuar pushtetin e ti të palishëm, duke sjell në krye modelin më të keq të abuzimit e përfitimit me pushtetin. Por, Partia Demokratike, ne besojmë se qytetarët e jugut dhe të gjithë vendit do din të refuzojnë shtypjen e poshtrimin që po bën çdo ditë Edi Rama si kryeministër i këtij vendi. Ju faleminderit.